Ecja këmbë nëpër Karaçev të dielën i qetësoi banorët të këtij fshati. Dy ditë pasi gjendarmëria sërbe patrulloi bashkë me Kforin nëpër këtë zonë, tani këtë punë po e bëjnë policët e Kosovës. Qindra metra më tutje, të njëjtën ditë, një grup i veteranëve të UÇK-s u mbledhën për të shprehur shqetësimin e tyre me hyrjen e forcave sërbe në territorin e Kosovës. Gjithë luftëtarët të luftës shërimtare e ndjen vetën pak sikur të fyen. Prandaj sot jemi këtu për dhënë edhe ne mesazhin ton se kja tokë e Dardanisë është tokë e shqiptarëve. Aty u kërkua që të vendoset një pikë kontrolli e cila do të monitorohet nga institucionet kosovare të sigurisë dhe Kfori. Ose do të më konë Kfori këtë, ose kanë me qenë policia Kosovës edhe FSK-ja kena besim edhe në policinë e Kosovës edhe në FSK-n, por vetëm duhet Kfori me leju që të bëjë një pikë kontroll këtë. Ndërkaq, vet banorët po kërkojnë nga institucionet që mos të lejohen forcat serbe të hyjnë në Kosovë. Kërkesa jon që të ndërpritet hyrja e gjendarmërisë serbe mos ma provokojnë këtë pjesë territorit të Republikës Kosovës. Këta banor u akuzuan nga klerik fetar e analist pse nuk vepruan kur u hyri gjendarmëria në fshat, por ata kanë një shpjegim për këto akuza. Ne kemi institucione, ne jemi qytetarë të këtij vendi. Ne nuk duhet të marrim hapat e cilat do të aplishin rendet dhe qëtësin e sigurisë të banorëve, për diri sa ma tonë do të në pjesën kofe tjetër s'kemi edhe banorë vlezër tonë të kombit, do të edhe nuk gozojmë ne të që ta destabilizojmë gjendin për shumë arsyje. Banorët shpresojnë që të mos ketë provokime të tilla siç i quajnë ata, pasi që ka persona që po largohen nga fshati për shkak se nuk po ndihen të sigurtë.